Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se edhe në emisionin këndvështrim këtu në Radio Televizion e Adrianet. Duke qenë se me datë 31 dhjetor, të gjitha transmetimet analoge do të ndërpriten. Për të diskutuar lidhje me këtë çështje, unë sot kam të ftuar tre personazhe. Ato janë pikërisht zoti Fatos Mihali, mirë se erdhët Mirëmbrëma. Mihali. Zoti Mihali është pikërisht përfaqësuesi i televizionit lokale. Po, i rrjetit televizionit lokal. Kemi zotin Archile Gorea, përfaqësuesi i televizionit Adrianet. Radio Televizion dhe Adrianet, mirë se në emisionin këndvështrim, si dhe Alket Dodën, avokat i shoqatës së televizionit lokal. Mirë se vetëm. Mirë se gjetë. Do ta nisim pikërisht me ju, zoti Mihali, pikërisht me shqetësimin që kam gjitha televizionet lokale, përse përket kësaj iniciative, kësaj nisme në vëpëm. Si e shini ju? Prej shumë kohë, më ndoshta 2 vjet e më tepër, është diskutuar problemi që një ditë televizionet valore, ose të ndryshe ata që janë ajër, në efir, do të fikeshin dhe gjithçka do të digitalizohesh për të fituar frekuencat dhe për të fituar gjithçka tjetër që i nevojitet qëllimeve të tjera strategjike që ka shteti. Por kjo punë do të ishte mbyllur shpejt, do të ishte mbyllur që në datën 17 qershor të vitit kaluar, gjë e cila nuk ndodhi dhe tashmë, siç edhe ju e tha, ka një vendosmëri, një urdhër për të mbyllur komplet procesin e digitalizimit, pra të fiken televizionet valore, të bëhet një terr informativ, të mbyllen njëshin në datën 31 dhjetor dhe gjithçka të digitalizohet. Kësa e beso janë serioze, dhe? Se tim se sa serioze do tjetë, sepse ne prandaj jemi studio sot që ta diskutojmë këtë temë dhe nuk e besoj se do tjetë kaq vendimarje serioze, basi ato e kanë marrë këtë të një anshme dhe është të papjekur dhe besoj se nuk ka për të realizuar në datën 31 dhjetor. Ky është mendimi im. Dhe ndaj dhe do flasim më tej për gjithçka në lidhje me këtë digitalizim, se si erdhëm deri këtu dhe cilët janë problemet dhe çfarë shtrohen përpara këtij projekti të madh që ka marrë shteti për të bërë nëpërmjet digitalizimit dhe e ka marrë detyrë TVSH-ja. Sot i Korea. Faktikisht ndodhemi përpara një situate mjaft shqetësuese. Dihet paktën edhe me kushtetut, një nga të drejtat ose liritë bazë njerëzore është drejta për informim. Tashi, të flasim për rolin e televizioneve lokale në gjithë botën, televizionet lokale janë televizionet më afër komunitetit, televizionet që trajtojnë tematikat dhe problemet e komunitetit, informojnë komunitetin për gjithçka ndodh. Por nga ana tjetër dhe në raportet politik, komunitet kanë rolin e vetë të pazëvendësueshëm. Sepse gjatë gjithë fushatave elektorale janë bashkëshoqëruese të kandidatëve për kryetar bashkie, për deputet, të cilët krijojnë relacionet e veta nëpërmjet mediave lokale me qytetarët. Fakti që kjo ndërmarrje po bëhet pikërisht në prag të zgjedhjeve është një lejë çik shihet e hidhur në shumë plane, desha të them. Plani i parë është ajo mënyra drastike e të urdhëruarit. U tha që mbrenda 20, datës 20 të muajit nëntor, duhet lidhet kontrata me TVSH-n. U interesum pra në TVSH-s, kontrata ishte pa kondicionet bazë, një nga cilët është dhe çmimi. U tha që çmimet janë nxjerr nga AMA. U befasuam kur u ballavaqua me çmimet e nxjerra nga AMA, se në gjithë takimet e bëra, na ishte thënë që do të thonë një periudhë do të jetë gratis e implementimit të televizioneve lokale. Rreth një vit mos gabojmë, po, në periudhë. Madje do të keni edhe platformën dhe frekuencat tuaja. Pastaj më vonë tha, në vijim na u tha që ju do ta ndjeni veten komod sepse çmimet që do t'i referohemi ne për të paguajtur ju gjatë periudhës implementimit në platforma, do jenë më të ulta se shpenzimet që kemi. Fakti ishte skandaloz, do më thënë janë 3, 4 dhe 5 fishi atyre çmimeve që ne konsumojmë sot. Të papërballueshme, ndoshta. Kjo është një situatë jashtëzakonisht alarmante, do më thënë që jo vetëm e asfikson median lokale, po e qon me detyrim drejt falimentimit. Lind pyetja pse. Kujt i shërben? I shërben komunitetit? Jo. I shërben medjave lokale? Çdo pronar medje lokale e din, ai po ta pyesësh se çka e gjë po ta pajtur në kam medjën.
edhe në periudhat më të mira është detyruar të bëj sakrifica ekstreme, jo në periudhat më të vështira. Pra, me pasionin për të pasur një medi, me obligimin qytetar për të qenë pjesë e progresit dhe demokracisë që po implementohet në vendin tonë. Me atë si thosh entuziazmin e pluralizmit politik dhe të demokracisë që trokitin Shqipëri. Të gjithë e quajnë veten misionar dhe në një farë mënyrë mendojnë që po i shërbejnë komuniteteve, po i shërbejnë demokracisë. Dhe të mos themi atë që pritshmërinë se çfarë do t'i vinte nga demokracia, mendojnë të paktën që do të kenë një status që të mos i ngacmojë njerëj. Jo në adresë të zullumit ose të shkeljes ligjit, por në adresë të zhvillimit dhe tezës për para. Kuptohet, kapitalizmi është sistemi konkurencës, disa u rritën më shpejt, disa ngelën vend, disa u rritën më nga dalë. Kjo pastaj ka shumë faktorë dhe nuk jam vlen të ndoshta do të tjetë analizojmë sot. Vetëm një gjë mund ta themi para prakisht, që kjo rritje shpejt presupozon shumë gjëra tjera që vetëm shihet të tillur. Bio nuk kanë, vetëm kanë shihet tillur. Megjithëse nuk po hyjm kësaj. Po hyjm pozicionin në cilën ndodhemi ne. Atëherë, kujt i intereson të mbyllen mediat lokale ose të falimentojnë mediat lokale? Gjithmonë është tendenca e monopoleve. Dhe ajo çka është më e dhimbshme në këtë moment, sepse avokati mund ta sqarojë më mirë. Nga ana ligjore. Ne jemi grupi interesi. Po flitet për diçka që ndodh në kurrizin ton. Pra ne jemi kundrina e drejtë e kësaj fjalie. Mbi ne bie veprimi kryefjalës. Dhe ne nuk jena pyet fare, kërkuni s'kena qenë grup interesi. Grup interesi kanë qenë ato që kanë pas konflikt interesi. Atëherë pse ndodh? Kjo është pjesa e alarmit që ne na ka kapur të gjithëve. Për këtë u mlodhëm. Nofta me telefonata mund të kemi komunikuar të 53 televizionet dhe gjithë janë dakord një mendje. Jeni unik, në më thonë, për shkak të këtë. Po, plus pastaj kemi një dokument, një material që është firmosur nga 26 televizione, në mënyrë unanime, me konvergjencë të plotë drejt asaj, orë janë disa gjëra që janë mërë në kushtet të çmërisë dhe mërë në moralit të shoqërisë. Orë, shteti ka interes do bëjë një rrugë, i del një kasolle, nuk po them një pallat për parë. Do shpronsoj, do ketë një akt shpronsimi, do bëjë do shpërblimin, nuk merremi në konsiderat fare. Orë, po, në qofë se ne do të hymë platformën shtetërore, ne jemi pjesë e kësaj platforme, jemi pjesë e kësaj pakete, jemi kontributor. A keni pasur kontakte gjobitëm me organizmat ndërkombëtare që monitorojnë këto? Po ta lexosh atë letër, na i drejtohet. I drejtohet vetëm qeverisë shqiptare, ministrive, i drejtohet dhe. Arqilea i tha diçka të plot në lidhje me këtë situatë. Por ajo që ndështoja është se faktikisht takimet për të shtruar këtë projektin që t'jemi realist, ama i ka parashtruar dhe ka mbledhur disa trueze, jo vetëm me televizionet, duke harxhuar goxha investim parash në përtakime në Vlorë, në Turës, Tiranë, në Fierë, në ishafruar televizioneve lokale për të diskutuar dhe ka hedhur në tavolinë këtë diskutim, por kjo ka qenë një lojë e AMS, një lojë për tënë se duhet bërë këtë procesi digitalizimit, mënyrën se si o ta bëjmë ata vete din, në basë AMS fshien një dirigent që është digitalit cilët e kanë krijuar këtë lloj mënyre dhe dirigjojnë AMN që të jetë zëdhënës i tyre. Të jetë zëdhënës i tyre. Se përmendëm më parë, domethënë shpikërisht digitalit. Po pra, është një zëdhënës i tyre, digitalit, sepse e them këtë. Faktikisht ato kanë legalizuar dhe qeveria apo AMA që është produkti i qeverisë ose prodhimi i qeverisë, ja ka legalizuar. Ato në mënyrë jo legale kanë zënë frekuencën, e kanë kryer këtë proces. Natyrisht, unë jam nga ata vetë e pranoj që në fundit ecën shumë më përpara zhvillimi, pra do bëj dhe një hap më përpara rregullit apo ligjit, por këta kjo ka shkel me dy këmbë dhe fakti që në çdo tryez që janë bërë dhe unë kam qenë prezent edhe në emër shoqatës, por edhe si televizion në Fier, dhe si ka mundësi që Digitalbi, Tringu, gjithçka që këto e kanë digitalizuar nuk është paraqitur askush, pra jemi mbledhur në televizionet e vogla,
Na kanë ullu në prata tavolina, qofte edhe me në një drek në njëherë, shpesherë dhe me kafe, dhe i kanë hedhur këtë platformë midis nesh, ne menduam se do të bëhet dhe të realizohet si që dhe e tentuan, të thonë lektorët e tyre, që nga Piro, të cilët shpeguan, teknikisht, qofte edhe në mënyrë ligjore, se si do tjetë kjo procesi digitalizim. Dhe me sa di unë, në të gjitha prefekturat, do të kryojsh në një lopme, në cilën ishin disa forma, ku ne do të binim dakord, televizionet lokale të asaj prefekture, për ta ndërtuar bashkë të lokme, do të mbështetesh të TVSH-ja, dhe këta sari ta kuptoj unë se që kërkon të TVSH-ja për t'i mbledhur këto, cila është arsyeja, kur këto kanë marrë një kredi, shteti ka marrë një kredi dhe ja ka vënë aty në dispozicion me sa di rreth 25 milion lek, euro, më falë, euro dhe këto asë një transparencë nuk kanë. Ato vetëm janë hedhur, zdijet se qëfar blejnë, se qëfar bëjnë dhe me sa sot po digjojnë, fakti që dekodrat po hidhen ose do të shpërndarën atyre që ka nevojë dhe tjere do ushide, pra ky është për një proces tashmë i legalizuar dhe prandaj edhe këto të mëdhenj nuk morën pjesë, e lanë zë dhënësin e tyre, njëherë i njerës parti dhe njëherë i partis tjetër, s'ka lidhje politike, dhe natyrisht edhe ata të parët i thanë këto dhe ikun, dikush ikun drejtim të BE-sat pa ditur, dhe ky që është sot është një zë dhënës që kryen nevojat e punët e digital, dhe nesër mbaron funksionin, dhe gjithë të televizione që kanë bërë një investim kolosal, ose po themi atë që është realitet, nuk po flesë për Adrianetin që jam këtu sot në këtë studio, po flesë edhe për televizionin tim, me investim që nga 95-a, edhe sot, mbush 21 vjetë, shia ku ka ditë lindje në 21 sot me sa di, digital min duke të mbush 15 vjetë, pra këto televizionet krijuan më për para. Natyrisht nuk jetë se ndoshta aq mirë, se si ndimoj asë pushteti njëri krau apo krau tjetër, arritën të mbajnë gjithë këtë popullsi me të mirë apo me të keqë, me informacione dhe me gjithë shka të mirë, dhe është për të vlerësuar, dhe me hargjimet shpesherë duke me humbje, e mbajnë. Dhe sot, ama, në mënyrë fare abstrakt, ishtë duke dhe do t'i heqin nga faqe për të përfituar digitalit. Cila është frekuenca që kam paguar? Ka paguar çdo televizion. Dhe në emër të asaj shoqate, në cila nuk do të flej, edhe para këti fakti, unë daj ka marrë dhe sot për mëndi të zërit, janë në frekuenca që janë paguar një të tërë, me investim kolosal, ti sot i fshin, kur i ke premtuar që do t'i apshin frekuenca. Pse si jepen frekuencat lokale? Pse më detyron ti mua të shkoj të të vëshëja? Me qëfar të drejde? Dhe aqë më tepër në nëse, pesoj të flasën, do të le dhe ra dhe... Do të rinjë fjallën edhe zotit Doda, si avokati medjeve lokale. Maramense, ca pageset, cilat më vonë do t'i themi, cilat nuk ka asë një mundësi, asë një televizion, sot për sot, nga këto lokalet t'i paguaj. Dhe atëre do të thotë që t'i falementosh me këtë lloj mënyre që po veprojnë këta. Duke privarëzuar, zotin Mihali të falementoj televizionin lokale. Zotin Doda, si avokat i televizionin lokale, si është një nga ana ligjore? Ka shkelje ligjore? Nga ana ligjore, si kurse e tha dhe zoti Gorria, AMA ka organizuar disa takime me grupet e interesit, dhe më thëmë me televizionet privat lokal. Në këto takime, që janë organizuar nga AMA, është dakordsuar në mënyrë verbale një që këtyre televizionëve do t'i lihesh një frekuencë, gjë që nuk ka ndodhur pastaj në miratimin e ligjit për mediat. Kjo nuk ka ndodhur, përveç saj, që nuk ka ndodhur kjo, ka edhe shkelje kushtetuese, ku në bazë të nenit 22 kushtetutës, thotë që liria e shtypit, e radios dhe televizionit janë të garantuara me kushtetutë. Ta televizionet, në momentin kur i kanë shërbyer komunitetit, sepse televizionet kombëtar kanë detyrimin që të mbulojë një pjesë territorit edhe një pjesë popullsisë. Tani me ligjin 97 të 2013-s, ligjin për mediat audiovizive, TVSH-ja ka si detyrim që të mbulojë 90% të territorit, dhe më thonë të territorit shqiptar. Këtë nuk e ka bërë. Këtë gjë e kanë bërë televizionet lokal, si kur janë dy televizionet e zotit Gorria dhe zotit Mihali. Adrianet dhe Adonaja. Përveç këtyre, dhe më thënë, që i kanë shërbyrë komunitetit dhe nuk janë subvencionuar dherin këtë moment, vjen edhe një miratojnë ligjin për mbështetje në transmitimet numerike që dhe mbështetën
televizionit publik shqiptar. Të më thonë, televizioni publik shqiptar do të krijoj këtë rjet, edhe gjithë të operatorët lokal duhet bëjnë një pagesë, që si pas shkresës, si pas vendimit të AMES, vendimit numër 54 të datë 29.3.2016, dhe më thonë, për këtë duhet paguhen disa tarife. Këto tarifa për do të mbështeten në nenin 122 të ligjit 97-2013, dhe më thonë të ligjit për mediat audiovizive. Si pas paragrafit 8, të paragrafit 3 të këti ligji, thotë që duhet respektohen tre parime kushtetuese, që janë parimi i proporcionalitetit, parimi i transparencës, edhe i parimi i mos diskriminimit. Dhe më thënë, në këtë moment nuk është zbatuar asnjë nga këto parime, dhe më thënë, me tarifat e publikuara në këtë vendim, tarifat e cilat i ka dhënë televizioni publik shqiptar, ku ka bërë transparencë me gjithë shpenzime, dhe më thënë, për lidhje në këtë rjet, nuk është bërë asnjë transparencë, pra shkilet parimi i transparencës. Gjithashtu kemi edhe shkeljet e parimit të proporcionalitetit, sepse të gjithë ta televizione kanë bërë proporcionalitetin. Atëherë, parimi i proporcionalitetit është se gjithë ta televizione kanë bërë disa shpenzime, dhe më thonë që kanë arritur deri këtu, dhe këta shpenzime nuk merren parasysh. Edhe nuk merren parasysh edhe fitimet që kanë këta televizione. Dhe më thonë qoftë unë kam një televizion privat, edhe me këtë televizion unë kam fitime për 2.000 euro, unë nuk paguaj dot 5.000 euro sa janë vënë tarifat nga me këtë vendim të AMS, me vendimin numër 54. Kjo qon në falimentimin e këtyre televizioneve. Edhe falimentimi këtyre televizioneve do të thot shkelja e një parimi kushtetues, shkelja e nenit 22 të kushtetutës, ku thot që liria e shtypit, e medjas dhe e radios, dhe më thonë, është e garantuar me kushtetut. Do të dërpresim pak sa të japim fjalën zotë Mihali, ka një ndurhyrje të vogël në këtë pikë. Do e të shtoja që këto tarifa janë a priori, do më thonë, aji që ka bërë vlerësimin, pse duhet jenë kaq, nuk e ka marrë fare parasysh problemin tonë të gjithë televizion lokale dhe të ishte ullur me ne që edhe si kur t'i vendoste këto tarifa dhe t'ynim netet të mësheja, në bazë të kujt i ka vendosur. Pra janë vendosur fare a forfe. Dhe nuk janë ja shumë largë realitetit në cilën çdo televizion lokal, unë tash jam një nga të vjetrit, nuk mund të paguen kaq shumë pare sa kërkojnë. Dhe fakti që kërkojnë këtë nuk e justifikon asnjë lloj gjëje edhe të VSH-s. Pse duhen pagu kaq euro në muaj dhe në vit me dhjetra? Durrësi ka më shumë, Tirana ka më shumë. Natyrisht rrethet edhe unë i bie rreth gati 2000 euro në muaj. Që nuk arrihet me asgjë tjetër për të plotësuar qoftë edhe minimalen, vetëm këtë tarifë, kur nuk kanë qenë kaq. Secili e di se me çfarë është mbuluar deri dje në analogët, dhe kjo kosto nuk është e tilla. Aq më tepër që mos gabojmë, ju keni kërkuar një rimbursim deri në masën 5%. Jo rimbursim, ne kemi kërkuar që kjo tarifë për 3 vjet të jetë zero, të jetë falë. Nëse do tym të TVSH-ja, nëse unë do pranoj ty të TVSH-ja, kemi kërkuar dhe na e kanë mbështetur, qoftë edhe me diskutime, po themi, apo qoftë edhe me në dashje apo pa dashje, se kemi kuptuar, qoftë edhe ata përfaqësues të AMS, bien dakord që kjo tarifë për 2 vite apo 3 vite të parë, sa kemi kërkuar ne, le të ishte zero, me qëllim që ndihmojnë dhe të subvencionojnë. Ky është shteti i cili ndërhyn për mos të nxjerrë nga tregu gjithë të televizione. Po çfarë ndodh me këtë? Nuk po e shtroj problemin politikisht që nëse këto televizione do dështojnë dhe s'do ketë më datën 2 janar, do të fiken gjithë. I intereson shtetit. Shteti ka kapur televizionet e mëdha. Shteti në qofë si ka kapur sot ky që është në pushtet, ka kapur gjithë ata, nëse mund të kthehet ai tjetri dhe i kap dhe këta. Pra politikisht këto televizione janë të kapur dhe unë nuk e di që të shuhet edhe kjo mburoj e televizioneve lokale që secili në qytetin e vet të paktën ka një emër, ka një historik, i ka qëndruar ballë për ballë qoftë edhe korruptimit majtas djathtas për të ruajtur një pavarësi drejt, atëherë ti po e zhduk këtë me një trend lapsi. Unë po jap dhe një eksperiencë tjetër, vi nga para disa vjetësh na kanë çuar po ky shtet me një sponsorizim të USAID-it, mos gaboj, në Rumani për para digitalizimit. Pra thash jam i hershëm dhe kam marr pjesë në gjithë trojezat që kanë ngritur AMA e dikurshme, apo KKRT e dikurshme dhe AMA e sotme. Dhe gjatë bisedës atje në Rumani,
tekstualisht u tha, e cila ishte e vërteta, që jo vetëm televizionit shtetëror rumun nuk u dha asnjë frekuencë, kur këtu është vendosur dy frekuenca dhe nuk e kuptoj fare përse duhen dy frekuenca për të vëshën, dhe kudo e kam gritur këtë zë deri në parlament, komisionet parlamentare të shtetit tonë, dhe atje u dhanë vetëm frekuenca kombëtare, por u subvencionuan lokalet, u futën në këto platforma, falas, dhe në shteti ndëryri që edhe dekodrat që këta do t'i shpërndajnë me lek, sepse nuk e di pse janë 25 milion lek, që ose populli do t'a paguaj, nuk ka marrë këtu për konsumatorin, atë e din ata, por më duket se këtu ka një aferë tepër korruptive, thjesht për të përfituar përsëri digitali, për të fituar ata që e bën legalizimin dhe ata që kërkojnë ta bëjnë këtë. Zoti Gorea? Po, për sqaruar ndoshta 50%, domethënë, cilën është saktë dhe unë në pyetje. Në sqarim të atyre që u thanë deri tash, do të thoya vetëm tek tuaj janë disa gjëra që janë të projektuara keq. Nuk po flas më për skenën dhe mbrapa skenën. Se skena ka qenë krejt ndryshe çfarë na shton, dhe mbrapa skena kjo që po na del në shesh tani është krejt ndryshe. Pra ne jemi të befasuar para kësaj situate. Po tash duke u kthyer dhe duke logjikuar. Por televizioni shqiptar rron me subvencionimin e shtetit, pra me parat të taksapaguesve shqiptar. Të gjithë jemi dëshmitarë që shqiptarët paguajnë taksën e televizionit. Po ama të gjithë jemi dëshmitarë që nëse televizioni shqiptar është më pak i shikueshëm nga të gjithë. Atëherë, shqiptarët paguajnë taksë televizioni. Po për këtë televizion, për atë që shikojnë. Kësajt i shtohet tash që në mënyrë krejt parazitare, televizioni shqiptar kalkulon taksat. Si kalkulohet këto taksa? Kur ne si grup interesi duhet të ishim pjesëmarrës në të gjithë rrugën, rrugtimin e këtij procesi. Dhe ke hartimi kostove, dhe ke karburanti, dhe ke fuqia punëtore, dhe ke rrojet, edhe ke konsumi energjisë elektrike dhe të gjitha. Ne s'dim ç'bëhet aty. Bile thuhet, nuk e di sa, që edhe Rodër Zhvarci, që fitoi tenderin për këtë, është tërhequr për mirëmbajtjen e rrjetit. Pse është tërhequr? Sepse televizioni shqiptar ka tentuar të kontrolloj dhe mënyrën e gjërësisë frekuencës. Dhe kuptohet një firmë gjermane, skrupuloze, nuk mund të krijojë imazh negativ për backgroundin e vet. Për imazhin qoftë firmës, qoftë shtetit vet. Dhe këtë e ka marrë një grup shqiptar që kuptohet se do t'i kollandërisin këta punë. Pra që këtu fillon, ne duhet të paguajmë dhe për gjërat që janë bërë mbrapsht. Sepse ne këtu në studio e kemi një avokat. Po në gjithë procesin e kësaj punës kemi pas një avokat. Pra që duhet të ishim ne. Zonë Korea, përveç se pagesës, a rrezikon kjo që të kontrollojë edhe linjën editoriale të gjithë këtyre televizioneve lokale? Jo më. Kjo është fillon që e keqja, që e keqja më e thjeshtë. E keqja më e thjeshtë është që ai mund të komprimoj frekuencat. Dhe nëse ty të duhet 2, ai të lën 1. Dhe kuptohet që sinjali jo do jetë i dobët. Një sinjali dobët kuptohet që do jetë më pak i shikushëm, se njerëzit s'kanë nërë me më prodhin sëtë. Të mos semi pasaj që mund të ketë atë defekte teknike. Më thoi se. E pati të jetë realje, jo vetëm ka që arqile, po unë mendoj se ti do hysh të këtë vëshaja, me atë jetë real që ke ti, sot e drejton të vëshën X grup, ose a i është i politizuar, dhjetë? Ta, më rëdhen fëtas. Pra, këtu kemi një. Në anë atjetër, ne futemi këtë të vëshëve me gjithë programacionet tonë. Pra në 50 sa televizionet lokale. Pra jemi një paket. Në i farë nërë jemi dhe aksionerë në të kësaj pakete. Kontribuim dhe ne në rritin e shikueshmëris. Madje i bëjmë edhe reklam të vëshës. Pse? Sepse i sa po të marri telekomandë, i të hapi dhe i dali platforma rrë të shës e këta. Bëjmë reklam. Pagun të vëshëve për këtë reklam? Për këtë reklam s'pagun. Për kontributin që japim ne s'pagun. Taksat që merë nga qytetarë duke i ndanë basë që kushmërisë, sepse këtu ka, në qëfëse do të kishe i detyrë me të vërtet, profesionale dhe morale, ama këte punë do të kishe bo për parët, kishe monitoru që kushmërinë në medjave. Ka 10 milion euro në vitë reklam qytetarore, ku shkon kjo reklam qytetarore? Se nësi media s'kena përfitu, po vëzët zero. Dhe ama paguat për të mbrojtër të drejta tona. Kurse ama për kurizin tonë ka vetëm kamzhikon. Që janë shumë gjëra të ndërtuara më rapsht,
që ne na kanë vënë në një situatë jashtëzakonisht të vështirë. Dhe për këtë jemi alarmuar dhe kërkojmë që të sensibilizojmë dhe opinionin, sensibilizojmë organizmat ndërkombëtare, madje edhe qeverin nëse nuk e din këtë se çfarë po ndodh. Nga ana ligjore, sepse, më fal, sepse kjo është një çështje shumë e madhe. Ti kthehesh Hamletit, trash atë mos rrosh. Kjo është çështje. Ora, nëse në Itali televizionet italian lokal ju kanë lënë frekuencë digjitale, kanë ndërtu vetëm. Transmeto në frekuencën e vet. Ashtu e kanë ndërtuar. Dhe ndje vetën Zot, si në politikë editoriale, si në transmitim, si në shpenzime, si në kosto, pse duhet të paguaj unë për atë që se konsumoj? Se këtu flitet dhe ideja ime është kjo. Ata shkencëtarët që kanë bërë këtë punë të kostave. Këto kanë thënë sa është kredia që ka marrë televizionin shqiptar? Kaq. Për sa vjet do ta laj? Për kaq. Sa është kosti kredis? Është kaq. Atëherë ta kthemi mbrapsht ne ti themi që të vijemi mbrapa në ne bjerë këtij televizioni, këtij cit, dhe shumatorja këtyre të kontribuojë për të lagë kreditë të fshehur, ja për zotni. Ja për zotni. Është gjë e pabarabartë. Edhe kooperativë bujqësore s'është kjo. Se edhe kooperativë bujqësore, po t'ishte u mlidhë i herë në vit, asambleja e kooperativës bujqësore, me katonare, me administrate, me gjitha. Kurse ne s'jemi thirë fare. Dhe po lexosha një material, një memo që kishte dalë nga takimi ndër institucional, që ishte maj tash në nëndorë, fillim në nëndorit. Çfarë përbante? Që ishte ministrët, ama, dhe si palë, si grupi interesi ishte caktu digital me Mekjani, kjo është Qesha Radio. Që janë pikrisht dy televizorët që janë në konflikt interesi. Zotë Dota, si me ndoni të mbroni nga ana ligjore këtë gjë? Po, nga ana ligjore ne du të kundërshtojmë në gjitha instancat shtetërore. Du të kundërshtojmë, ne kemi bërë edhe një shkresë institucioneve ndërkombëtare, do më thënë, si grup interesi që jemi, sepse ne jemi dëgjuar si grup interesi, do më thënë, si shoqat, kur është bërë procesi, do më thënë, informimi mbi digitalizimin, por nuk janë marrë parasysh asgjë nga ata që kanë premtuar. Kjo, do më thënë, nga analizore ka shkelje, sepse shkelët nuk ka proporcionalitet. Kjo, qonë në këtë ligjë, do më thënë, në mbështetjen, do më thënë, me këto tarifa, qonë në falimentimin e gjithë këtyre televizionëve privat. Fajtikisht, ajo të ndërprejnë të njështë të proporcionaliteti që po s'qarë, do më thënë, proporcionaliteti, kush ishte pjesa e tjetër? Atëherë është edhe transparenca që kanë bërë me kostot. Dhe më thonë, nuk është bërë transparencë, nuk di ku janë zirë gjithë ato kosto, pavarësisht se gjithë shqiptarët paguen për radio televizionin publik shqiptar, dhe më thonë, duhet jetë në funksion të informimit për gjithë qytetarët, që e parashikon edhe ligji për mediat audiovizive, edhe do të ketë një përhapje në gjithë territorin të Republikës Shqipërisë, ku duhet të mbuloj rreth 99% të territorit. Dhe më thonë, pavarësisht se këton televizioni shqiptar nuk e bën. Këto i nxjerrin edhe pengesa këtyre televizioneve lokal që arrin ta bëjnë këtë punë që duhet ta bënte televizioni publik shqiptar. Domethënë të drejtën e informimit, sepse gjithë televizioni publik shqiptar ka detyrim që të informojë publikun, domethënë duhet të transmetojë sikur se e parashikon edhe ligji, duhet të transmetoj programe për gjuhën shqipe, për programe informuese, programe kulturore. Më thonë gjitha këto mangësi që kanë këta... Thatë në gjitha instancat shtetërore, konkretisht ku? Po, konkretisht ne në shkresat jemi drejtuar AMS, jemi drejtuar kuvendit, kryetarit kuvendit, jemi drejtuar presidentit Republikës, kryeministrit Republikës Shqipërisë, OSBE-s, jemi drejtuar të gjithë Këshillit Evropës, dhe më thonë gjithë tyre organizmave të shtetit shqiptar edhe ndërkombëtar,
Dhe më thonë edhe trupit diplomatik të atashuar në Shqipëri. Gjukata, dhe më thonë duke edhe, po, si mundësi e fundit do tjetë gjukata, dhe më thonë. Do t'i drejtohemi gjukata, sepse si pas nesh, dhe më thonë, janë bërë shkeljet e nenit 122 të këtil të ligjit 97-2013, të ligjit për mediat audiovizive, sepse nuk respektohen asnjë nga parimet e parashikuar në këtë ligjë. Gjithashtu këta kanë marrë, dhe më thonë, si model sistemin Macedonas, se kur ishte puna për televizionet kablor, dhe më thonë, nuk e morën, dhe më thonë, për mështetin në shtyllat, nuk e morën si model. Pra kemi një model, nuk morën model, po, marrin modele, dhe më thonë, nuk marrin modelet europian, dhe më thonë, nuk merret modeli italian, që kanë lënë disa frekuenca që thonin që do i linin edhe në Shqipëri. Kanë marrë modelin Macedonas, pra shkojnë marrin modelet gjitha aty ku intereson. Vetëm nga njëra anë, kur ishte puna për kablorët, nuk lejuan ta marrin modelin Macedonas, jo duam një model tjetër. Ndërsa tani kur vjen puna te valorët, marrin modelin shkojnë mbrapa pasaj që tha zot Mihali, domethënë mungesës transparencës. Domethënë mungesë e transparencës edhe shikojnë vetëm interesin e tyre, domethënë. Nuk ka një interes, nuk shikojnë interesin publik. Nuk ka asnjë transparencë, nuk ka proporcionalitet, ka diskriminim të këtyre televizioneve të vegjël, domethënë për ata këta televizione të vegjël që përfaqësojnë, domethënë përfaqësojnë një pjesë të kësaj popullate në gjitha vendet ku janë, sepse kemi televizione që janë në skajet e Shqipërisë, ku nuk mbulohen nga asnjë nga televizionet kombëtare, domethënë, as nga televizioni publik shqiptar, nga RTS-ja, po as nga televizionet, nga dy televizionet tjerë kombëtare, nga Top Channel dhe Klani. Domethënë, këtë punë e bëjnë këta televizione lokale. Domethënë, nuk kanë marrë asnjë, domethënë, edhe për gjithë ashtu zinjet, ne do të kërkojmë. Zoti Mihali kishte një përhyrje? Unë bie dakord që faktikisht ajo fundi fare dhe është mirë të zgjidhet juridikisht problemi. Por unë jam dhe me status, si këtu thasht, të shoqatës të radio-televizioneve lokale të Shqipërisë, të cilët ndoshta në numër disa jemi antarë, nuk janë të gjithë, por janë bashkangjitur ne. Gjatë kohës që po fliste Doda, ai tha diskriminimi, u tha po na zhdukin fare, domethënë. Pikërisht, dhe shumë të tjerë që nuk janë pjesë e rrjetit të televizionit lokal të Shqipërisë, e shoqatë që krijuar që në 2007, e cila ekziston dhe sot dhe funksionon, janë afruar dhe to për ta përshëndetur dhe nuk do ketë, si që tha dhe Arkileja që parë, nuk do të ketë asnjë televizion që nuk bi dakord, sepse shef fundin e vetë. Dhe në këtë rast, forca jonë është me madhe sa dhe ligji. Sepse faktikisht, jemi 53 televizione në gjithë Shqipërinë lokale, që nuk janë pak, të cilët me vetëm me punojësit e tyre, jo vetëm me përkrasit e tyre, dhe unë do t'i them edhe televizionistit që na ndjek, që shumë vetëm pak ditë për para, e provoj Polonia, pati të njëjtin rast me televizionet që po digitalizoheshin dhe atje dhe blokuan parlamentin. E njëta situatë? Po, e njëta situatë. Blokuan parlamentin, blokuan gjithçka dhe gjithçka është pezu edhe atje që është, mendohet se është një, Polonia është diçka një stat më lartë se sa Shqipëria. Pra, duke qenë këta në shkelit plot, atëre s'ka pse mos ketë acarim. Ne do të ndodhemi përpara parlamentit, megjithëse avokati tha që janë vënë të gjitha njoftuar në përmjet shkresave të kësaj shoqate dhe shumë televizioneve mbas shoqatës, të cilët kërkojnë të analizojnë dhe të afilojnë nga e para. Çdo thot nga e para? Nga e para do të thotë që përse fillojnë nga fundi këta? Këta i kanë ardhur atë që thash në fillim, i kanë ardhur për shtat, atë që thotë Digitalbi, që thotë Klani, që thonë vetë ata autorët e këtyre, këta vjen zbatojnë vetëm jam suflerët e tyre dhe çdo gjë ka marr fund. Ata do të fillojnë nga fundi, nga baza. Shumica jemi ne jemi taksa pagues tek KRT-s. Unë po bëj pyetjen, ç'pun ka AMA? Ç'pun ka AMA që të jetë shumë e interesuar të na bjerë neve se sa është çmimi që duhet pagoj secili televizion në muaj? Edhe bashkangjitur, kjo është propozimi i TVSH. Kush duhet ta saktojë? Ç'pun ka AMA? Po unë ne si televizion, unë tjetri, çdo njeri do ta zgjidhi vetë se ku do të shkojë. Po meqense ne jemi televizion edhe kemi mbajtur këtë popullsi 3 milionë. Për mos qenë të tërë, por i kemi bërë shërbim gjatë gjithë këtyre vjetëve, jemi të interesuar që televizioni shqiptar, cili merë gjithë të para nga taksa pagusët, që ka edhe një kredi nga shteti, të avërë në funksionit të gjithë televizionit për mos të humbur, dhe se cilit ketë individualitetin e vetë. Përse televizioni shqiptar nesër,
nëse unë do të jem taksa pagus atje, si do të më bindi mua që unë do të paguaj 1700 euro? Si do më bindi ai që e ardhura që do të siguroj ai dhe nëpërmjet me, nëpërmjet televizionit tjetër, nëpërmjet gjithë atyre që do fusin platformë, e ka rritur këtë dhe i ka prur ati kaq të ardhur në buxhet. Dhe si u ta ndaje ai këtë? Përse nuk bëri këtë llogaritje? Prandaj janë 3 vjet të para. Në botë çdo biznes që fillon i japin dhe një i japin edhe atij mos pagoj taksat. Ka shumë shtete, mos kam marrë për këtë se jam shumë i informuar, po di që në shumë shtete veprohet stimulim, përdoren si stimulim që vitet e para. Dhe ajo tepër median, një pushtet të tillë të cilën ti e lën dorë të fatit të vëshës. E lën në dorë të një njeriu që drejton AM-n sot dhe nesër ikën dhe s'diet ku përfundon. Kush janë këta që janë ulur? Të thash janë ulur vetëm për kafe. Që nga mbajmentun që me mesila do të në deri të kryi fundit sot. Dhe të gjithë ikën dhe e mbyllën këtë mision, sepse po zbatojnë dhe funksionuan një mision të cilën e kanë marrë në precedencë të digitalit, të atyre që kanë krijuar. Për mua ata do të vinin në nivelin 0. Qeveria nuk po fal sot asnjë kiosk, po e prish, më fal. Sepse e ka bërë palej. Po këta që ndërtuan televizion e palej, pse nuk i çon? Muam kanë marrë frekuencën 53, kanë marrë TVSH-a 3 vjet përpara. Kam një dëng me kaq shkresa që nuk përgjigjet askush. Frekuencë, cilën e ka paguar që nga viti 98. Dhe e marrin këta pas një leje dhe e bëjnë 2-3 vjet përpara se të fillojë procesi digitalizimi. Pra, kjo do të fillon dhe çojnë në zero këtë. Dhe atë shohim pastaj se cila është frekuenca. Një frekuencë të lirë e kërkojnë televizionet lokale. Dhe do ta marrin. Ashtu siç tha avokati, po ashtu siç themi dhe ne. Dhe përpara derës parlament. Dhe duke i bërë në terr, dhe duke i mbyllur fare, se s'mund ta falimentojnë. S'mund të falimentojnë gjithë të ardhur që kanë siguruar me shumë mund këto televizion. Është e mbështetur edhe në kushtetutë, siç e citoi avokati më përpara. Po, Zoti Gurea, në vazhdimësi të asaj që tha Zoti Mihali. Sa më shumë, domethënë nga ngacmohet kushtjenca, aq më tepër argumenta dalin. Dhe, jo vetëm që s'ka transparencë, gjithçka është bërë jo transparente. Jo vetëm që u kriju një perde dizinformimi. Jo vetëm që nuk u morën konsiderat asnjë gjë. Por para, të gjithë jemi dëshmitar, para ca kohësh kemi parë në televizor debat i madh për importin e plerave, për ligjin për importimin e plerave. Dhe argumenti që kishin këto importuesit e plerave ishte ne kemi bërë investime dhe kemi të punësuar njerëz. Pra investimet në fushën e plerave u merken konsiderat. Kurse investimet në fushën e medjave nuk merren konsiderat, apo kjo është fundi botës. Dhe fundi botës fillon pikrisht aty ku duhet të ishte fillimi i botës. Se në qoftë se ka një farë arkitekture të edukimit njerëzve, këto pikrisht është roli i bën media. Dhe media nuk i krahasojnë as me plerat. Pra, flasim për plerat që kemi konsiderat investimet, kemi konsiderat, dhe në fund fundit është tulemi i çik më thjesht. Në fakt shpeshherë ato janë cilësuar edhe si kazanë. Jo, tulemi i çik. Fakt edhe ju gazetarë duhet jeni pjesë e kësaj, e këtij misioni. Se në fund fundit tribunat ku ju flisni janë media tona. Ishte pikërisht pyetja që duhet bëja. Keni gjetur mbështetje nga qytetarët e gazetarëve lidhje me këtë gjë? Jo, është e qartë. Më fal, vetëm një minutë që ndërhyj dhe ta ndërpres, më fal. Jo, është e qartë. Por këtu nëse na është për të falendëruar televizionin juaj, i cili na pranon ti themi dy fjalë, ka dhe një audiencë paktën shifet në Tiranë dhe ndoshta do na ndjeki nëpërmjet këtij emisioni tuaj. Po ajo që mua më ka bërë përshtypje gjatë gjithë kësaj kohe, ne nuk na pranon askush nga televizionet që sot kanë krijuar një audiencë dhe kanë ecur edhe për arsye të tjera, të cilat më mbrapa do t'i them dhe ato arsye pse ecën. Fakti që edhe kur vetëm flasim, un kam qenë disa herë në komision parlamentar. Ndoshta këtë që ju sot e filmuat bisedën këtu në studiot timen, un këto i kam thënë dhe atje dhe ata me urdhër i kanë prerë dhe nuk e ka dhënë asnjë televizion kombëtar dhe shtetëror. Sepse ka djegur fare mirë kjo, kurse në heshtje, komplet komisioni edhe e ka pranuar këtë diskutim. Edhe ishim pjesë e tyre duke na aprovuar, po fakti ka qenë flisni, se në fakt ne kemi vendosur. Dhe ata kishin vendosur. Këtë e ka vendosur digitali. Po ecën ata. Televizioni Klan nuk është më i hershëm nga imi. Nuk është më i hershëm edhe shumë televizione të tjera. Dikur transmetoi jo me këtë studion tuaj, po me ca gazeta, dhe ishim shumë më mirë se ata ne. Po s'kishim mbështetje. S'kishim atë që po kërkojmë sot. Ndaj ai është Klan dhe ne jemi për të na hedhur në tokë. Ja, nuk duhet lejuar. As ju si qytetar që lejon. Falem. Këtu ka dhe një problem tjetër, tash ky brez frekuencash që na kërkohet ne për me liru, do i kaloj gjithë telefonisë.
Po nuk do i kaloj falas, do shitet. Po kalkulohet që fitimi që do të ketë shteti nga shitja e frekuencave, këtyre frekuencave që ne po sodojmë sot, mund të kaloj vlerën e 20 milionë euro. Po asnjëherë nuk është folur sa bën investimi joni përbashkët në këtë fushë gjatë këtyre vjetëve. A do kjetë në konsiderat, pra ndodhi për mbytje, që është fundit është forca natyrore, dhe shteti, si tutori i kombit vetë që është, merë për si për shtëmtimin, që është nga fuqit natyrore. Jo këtu që ne shkatërojmë nga një iniciativë e shtetit. Kush në shtëmton? Pra në që së të thoje në mënyrë për mbledhë dhe ishte kjo, e para punës. Garantimi normali aktivitetit që ne kemi nisur. Por dalon frekuencën. Na krijohet kushtet më minimale që ne të jemi pa ato televizione. Të ruajmë misionin historik që kanë mediat, komunikimin me komunitetet e veta. Një. E dyta, të zhdëmtohemi për atë që dëmtohemi, për dëmin që na shkaktohet. E treta. Këtu tregu 50% tregu i platformave, tregu i platformave. Si që ne e dhanë qmimet e televizionit shtetëror, do t'jem publike dhe qmimet e digitalbit, qmimet e klanit, sepse kapitalizmi është ekonomia zgjedhjes, ekonomia alternativave. Pra, ne kemi vetëm një alternativë televizion shqiptarë, ne s'kemi asë një uri për qmimet që kanë këta tjerët. Dhe për mënyrën, sepse këtu do t'kemi prap një treg super abuziv, që mund luat edhe politika e falimentit, që për 6 mujt e parë, ose për vitën e parë, unë mund t'i ullë qmimet. Dhe vinë gjithë kjo unë. Pasaj me njerë janë ngrejt qmimet dhe i falimentoj. Shkatërrej. Kush dhe jetë politika proteksioniste që të bëjë ama për vazhdimësin e misionit që kanë këto mediat lokale. Asë gjë nuk thuat. Kemi edhe që shka tjetër. Këni kërkohet licensimi ka ama. Këni më tanë kërkohet pagesat ke. S'kemi akoma një urisë si do veprohet. Kemi para dy alternativash. Para dy licensimeve, para dy zgjedhjeve. Absolutisht, asë i gjësë ka. Dhe më e buke është ajo që tha shpar. Ama ka kam zhikun, vetëm për me e vërvit të kurizin e medjave lokale. Medjave që normalisht nuk kanë atë potencën e ndëshkimit që i ndodhë me medjat e tjerave. Se di shumë mirë ama. Ka medje që kanë nga 800 milion lek borxhe, vetëm energji elektrike, që kanë me disa vjeçarë që s'kan paguajtë asnjë lloj takse. Dhe e injorojnë amën komplet. Pra, këtu nuk kemi politikë shtetërore. Këtu kemi politikë, kush është i fuqishë, politikë muskujshë. Kush është ma i fuqishë, do? Me këte nuk dum të themi që jemi qaraman. Se në fund, ne jemi komuniteti i medjave që bëjnë më të fuqishme në Shqipëri. As klani, as topi, nuk mund të ketë 53 studio në gjithë Shqipërinë. Së mund t'i ketë realisht, nuk mund t'i ketë atë mbules. Ne me i logaritet vogël që kena bo, mbulem rras 2.600.000 e më tepër. Pjesë të popullësis. Absolutisht dhe pjesën teritoriale jemi superior. Po kjo nuk duhet me u neglizhu. Se në fundit dhe qytetari më i fundit i Shqipëris e ka të drejtën për informim të barabart me atë që është kërë i qytetit. E ka të drejtën për komunikim të barabart me atë që është banori i kërë i qytetit. Dhe kjo është një barazi universale, që është në gjitha kushtetutat. Dhe këtu shkelen gjërat. Pse shkelen? Në favor të interesave. Po në fund, kuj do t'i shërben këtë interese? Kjo është dhe një apel për klasën politike, për të gjitha ta që nesë dhe du të kandidojnë, erdhën zgjedhjet. Dhe shkoj kandidati për deputet, po them në Bulqiz. Duhet lidhët me klanin e i që të komunikoj me komunitetin e Bulqinës, i thotë klanin bjeri gazetarë t'i këtë. Një këtë kur ka televizionin lokal që është familjari qytetarit ati asaj zone. Ti këtë mundësit është i për e heqë. Atëherë mos kemi dhe i censur media. Kemi censur komunikimi. Ne po flasim për zgjedhjet lira. Po si mund t'jetë zgjedhja lirë kur komunikimi censurohet? Pra janë një tokë me faktorë që e delegitimizojnë këtë proces. Pra, këtu kemi një arbitër,
që parabitron keq. Është tamam se janë që dy ekipe luajnë. Garojnë me njëra tjetër dhe arbitrin në mënyrë mënyrë të padrejtë penalti. Bashkon me penalti ekipin ndoshta që luan më mirë. Ai s'është arbitër shumë i caktuar. Pra këtu s'kemi rregulla loje. Këtu s'kemi rregulla loje, këtu s'kemi transparencë. Këtu s'kemi të drejta universale që ka çdo investitor. Thash dhe njëherë, edhe bizneset e plera e bizneset e ndërruar, se kanë funksionin e tyre. Po ama të flasësh për bizneset e komunikimit, për mediat, e t'i lesh pa avokaturë, në një kohë kur shteti ka kriju institucionin, kur ne paguim taksat. Që do të thotë kjo? Kjo do të thotë që kemi një deformim të jashtëzakonisht të madhë të asaj kolonës vertebrare të medias lirë. Dhe do da? Kjo qitë një shtesë? Ja, për kjo... Këtu do më thonë gjitha këta që tha dhe Zoti Goreja, do më thonë, këtu po filloj kjo diskriminim, do më thonë, gjitha këto organe që do t'jenë, që kanë detyrën që të mbrojnë këta televizionë lokal, edhe të mbrojnë gjithë, do më thonë, do t'jenë një arbitër, edhe jo i një anëshëm. Këta, do më thonë, unë basin qëllimim se janë kryuar. Unë basin atë qëllim, sa atëherë nuk do t'kishim nevoj që t'kishim një arbitër. Mjafton që të kushtishte më shumë kredit, kushtishte më i forti, atëherë shtypte doptët edhe ajo mbaroi, domethënë. Edhe kjo domethënë nuk duhet marrin parasysh rolin kyç që kanë këta media lokale, domethënë, që janë më afër qytetarit. Që kjo është gjëja kryesore, sikurse tha dhe Zoti Goreja. Dhe më thonë, televizionet lokal, pra ndaj janë njëshun edhe televizionet lokal, sepse ndodhën në atë zonë ku kanë shikueshmëri, ku zërin e qytetarit një person, dhe më thonë, që nuk ka mundësi aksesi. Trajtojnë problemet e komunitetit në cilin ndodhën, dhe më thonë. Kjo është rëndësishme, sepse një qytetar nuk ka mundësi aksesi në digital, në top channel, ose në klan, ose në TVSH, ka i sa mund të ketë një televizion privat lokal. Aty dhe më thonë mund të flasim për problematikat të ndryshme, dhe më thonë është zëri popullit në atë zonë ku ndodhe, dhe më thonë. Edhe këta, sigur se e thanë dhe parafolësisht, është ndodhe të gjithë... Slajmi lokal ka interes, dhe më thonë. Ajo, ka interes, dhe më thonë. Ka interes edhe për, sepse këta janë televizionet të cilat kontrolohen. Ka edhe organe të cilët i kontrollojnë për programacionin, për gjitha ato që do të transmetojnë, dhe më thonë. Ka një kontrol i informimit, dhe më thonë, derisa kanë një funksion informus, nuk duhet të diskriminohen, edhe duhet subvencionohen, dhe më thonë, për atë punë që bëjnë në komunitetet në cilat ndodhen. Zoti Mihali? Jemi në minutat e fundit? Natyrisht do t'i shfrytëzoj këto minuta që kam dispozicion për të thënë atë që është e vërtetë, atë që do të ndodhi. Të paktën unë e besoj që ne çfarë po kërkojmë? Po kërkojmë frekuencën që kemi paguar me vite. Këtë frekuencë të lirë çdo televizioni lokal të Shqipërisë do ta marrë dhe duhet na i ruaj për ta krijuar dhe s'kemi pse ngjeshemi ne të TVSH-ja. Përse duhet kërkojmë pa tjetër që gjithë të televizione o të zgjedhim të vëshen, ose ndryshe falimentojnë. Dikur, kur këto lektorët e mdhejnë të regonin që në këto allotmendet që do kryojnë në gjithë prefekturat, do të ketë frekuencat lira, që do të ketë frekuencë me cilën ata do të kryojnë mundësit e tyre, është tënë fort bile, që o vetëm kaqë, por dhe gjithë ata që përfitojnë frekuencën kombëtare, të gjithë televizionet kombëtare, të cilën kanë marrë këtë titull, dhe është titulli i madh, dhe është që ti shërbesh një komuniteti të tërë Shqipërisë, duhet të jenë free kanalet para pa pagesë në çdo platformë numerike të allotmendit që është në vendin e caktuar, pra prefekturë e Durrësit, prefekturë e X qytetit. Sot po i fshin, pra këtu ka një lojë të tmerrshme, të cilën ne nuk e kemi kuptuar në atë kohë, se menduam se shteti ne po ndëshkohemi se transmetojmë pa lekë. Nuk o marim lek punë, dhe për këte për ndëshkohemi. Vetëm nga një studim që është bërë në Tiranë, nga 260.000 familje, 120 janë të implementu në këto platformat,
tjerë të marrin sinjalet e lira që i marrin pa pagesë. Në këto kushte do të bën patjetër pjesë paketave. Jo, ata me detyrim. Un ja shtroj prap edhe pyetjes tuaj, edhe ndoshta i kthej me një pyetje. Ç'pun ka AMA këtu me të Vashan? Cilën pagesë po mbledh AMA? Deri dje po ti shikosh se sa lek janë futur në buxhetin e AMA-s, në buxhetin e shtetit natyrisht, po të këtij organi që ka krijuar shteti AMA sot. Janë mbledhur miliona lek nga taksat që kemi paguar këto vite që nga 98-a me KKRT-n e deri sot. Kjo pjesë e këtyre që kanë mbledhur, përse sot po i vjen në AMA të VSH-s nga mbrapa për ta marrë ajo këtë të vjel? Pra, nesër autoriteti nuk është më autoriteti AMA i cili mbron të drejtat e mia, po që ka të VSH-a që do të mbrojë të drejtat. Sepse unë përpara AMA-s nuk kam asnjë lloj të drejtë. Në projekt ligjin të thash, nëse më ndoje, dhe me këmë këndje, kur besoj gjatë bisedës, thash që në projekt ligjin, në cilin kam qënë një nga zerat e parët, kemi diskutuar, kam të besuar dhe e di që do t'ishte e tiju, që AMA, ose KKRT-ja, do t'ishte vetëm një regulator dhe një dënës i licencave të programit që do t'kryon dhe televizionit. Pra, hiqte dorë nga rjeti, nga mirëmbajtje, nga mënyra se ku do të vendosi antenën, pra këto i shkëpuste dhe ja jepte AKEP-it. Pra ne do të kishim dy licenca, një licencë për programin që krijonim dhe kaq kishim me AMA-n, dhe licenca tjetër do të ishte licenca që do më jepte AKEP-i mua për të ndërtuar rrjetin apo çfarë do bëja unë dhe ku do ishe. Tani tashmë është bashkuar AMA me TVSH-n dhe këtu është një komplot i madh. Një komplot që është në kurisë të gjithë të televizioneve. Ajo me cilën erdha dhe tash, ne, shumë shpejt, do të marrim dhe iniciativën direkt, nëse nuk do të na përgjigjen me atë shkresë që ta avokati, juristi, nëse me këtë shkresë nuk na... Gjithë hapat ligjore. Do t'i ndjekim gjitha ligjore dhe pastaj do të blokojmë me si të jetë mundur dhe si ta vendosi shoqata. Unë nuk e di formën, po do është atë derin blokim të derës parlamentit apo të qka tjetër, për para se kjo të shkoj atje ku ata kanë vendosur. Dhe për këtë, unë jam koshent që do të ndodhi. E shikoj dhe tek Polonia që ndodhi. Lëgoje, për të mbyllur? Për të mbyllur, në gjithësi uroj që të mos ndodhi e i blackout i madhi medjave lokale, sepse kjo të tjetë katastrofike jo vetëm për vendin, po dhe për demokracinë e brish shqiptare, cila shpesh herë akuzohet për autoritarizëm. Zoti Goreja, Zoti Mihajli, dhe dole, unë ju falenderoj që ishtë sot pjesë. Falenderit ju vështë. Të dërguar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot në Radio Televizion në Adrianet. Në qendër të emisionit të sotëm ishte pikërisht e ardhmja e medjave lokale, ku paneli solli këndvështrimet e tyre, në lidhje me këtë gjë. Unë ju takojmë sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.